Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! As një grua nuk duhet të i njëroj këto shenja, para lejmërojnë, sulnë në zemër. Shumica prej nesh me ndojnë për dhimbje në gjoks, si simptom të regues dhe një sulmi në zemër, por kjo nuk është mënyra se si shfaqen gjithmonë simptomat dhe qanërrisht të këgratë. Simptomat e gratë janë shumë më pak dramatike. Thot George Abela, shefi i departamentit të kardiologjisë në Universitetin Shtetëror të Michiganit. Kjo pjesë është e qështjes që bënë shumë gratë të njërojnë simptomat e tyre ose të mos të pranojnë se mund të jetë një sulm në zemër. Nëse vëreni se diçka nuk është në regu, por jo do mos do e mërgjente, kontrolohoni tek mjeku për më te për ata të cilët kanë diabet, mund të kenë larguar perceptimin e dhimbjes dhe prandaj mund të mos vëren stiklet në gjoks, kështu që është elbësore të jeshive të dishëm, për simptomat e tjera të sunmit në zemër, që mund të shoqërojnë atë të stiklet. Dhimbje në stomak Dhimbja therse për e stomakut, nuk është vetëm simptome helmimit, Kur dhimbja fillon të bëhet më e forë se zakonisht, asa ju duket si kur ju lë pa frymë, mos e neglizhoni pasi mund të jeni duke kaluar një goditje në zemër. Shtrëngim në kraharor Në stendjeni shtrëngim në kraharor apo rritje të temperaturës trupore, e cila në gjanë me djegjen, duhet të merë një masa me njëherë pas të mund të pësoni ata kardiak. Lodhje e vazhdueshme Lodhje e vazhdueshme dhe pa mundësia për të qëndruar në këmpë mund të parelemëroj probleme serioze të shëndetit kardiovaskular. Dhimbje në qafë, nofull, shpin dhe kra Simptomat e parët të sumit kardiak janë shtrëngimet në kra aror ose në kra unë e majt, por jo më pak të rëndësishme janë dhimbjet në shpin, nofulla dhe qafë. Nëse zgjoni në mes të natës dhe jeni duke përjetuar dhimbje të tila, është më mirë që të lajmëroni me njëherë mjekun tuaj. Ne shpesh themi se sunmet në zemër ndodhin pa ndonjë parë gjë e cila nuk është plotësisht e vërtetë. Ka disa simptoma parë që mund të vini re një muaj para një sulmi në zemër, nëse ndiqni trupin tuaj me kujdes. Kjo është një list e simptomave që zakonisht të regojnë se mund të jeni në rezik për një sul në zemër. Të gjitha këto simptoma janë një arsye për të konsultuar me një mjek. Gjithashtu, mund të keni marëmëndje dhe vështirësi në frëmë marje. Nëse vuani nga asma apo së e të mushkrive, ka të njarë që gullqimi juaj të regonë reziku në rezikun e një sulmi në zemër. Marramëndja e shpeshtë është gjithashtu një nga sinjalet e qarta dhe kur të dy shkojnë në qifte ato me siguri të regojnë sulm në zemër. Shpesh keni të përzira, një sulmi në zemër zakonisht para prijet nga të vjela, dhimbje barku, dispepsi dhe marramëndje të vazhdueshme. Dhimbje gjoksi, Shkaktohet nga disa faktorë, spazma e muskujve, mungesa e vitaminave dhe mineraleve, së mundit e mushkrive, mjekë thonë se dhimbja në gjoks që të regon një sun të fundit në zemër, mund mundë gjithashtu të gjendet në anën e majtë të gjoksit. Dhimbja e pazakont Sulmi në zemër i para prinë dhimbje të pazakonta, ato mund të je në gjoks dhe më pas të prahape në qavë dhe në nofull. Ankthi, Bestojnë një ose jo, jo angti të rëgon për së mundit të zemrës veçanërisht, kura i shëqërohet me marra mëndje. Duk e shiso murë, para një sulmi në zemrë presion i gjakut bie. kjo është arsyeja pse shumica sa i njërzve duken të zbeht dhe të zbehur para një sulmi në zemrë. Palpitacione Rajet e shpetat të zemrës të cilat janë aritmike dhe shëqërojnë me dobësti dhe marra mëndje janë kryestirë simptomat të një sulmi të afert në zemrë. Lodhje dhe dobësti Si pas mjekëve britanik, kjo simptom është më e zakonshme të gëgrat, edhe pse nuk të regon do mosdo një rezik të drejt për drejt të sulmit në zemrë, ato shpesh janë simptoma filestare që më vonë qojnë në zhvillimin e sëmundjes, djersitjes, pacientët që imbietuan një sulmi në zemër mbajnë mëndë sa ta thjesht ishin lar me djers tëftot pak para kësaj. Gjithashtu këto janë shenjat të cilat parelemërojnë se keni probleme me zemrën dhe nuk duhet i njëroni. Shenjat për atak në zemër ose qdo problem tjetër me këtë organë Janë shpeshti në zare ose të pa kuptueshme. Ato gëdasin atëherë kur nuk e pretë dhe këtu nuk përjashtohen asë gratë e reja. Sti pas statistikave më të fundit nga qëndra për kontrolin dhe parendalimin e sëmundjeve, sëmundje e zemrës janë dërshka këtarët kryesor të vdekjeve të këfemrat në bi 35 vjeqë me një raport një në 4 vdekje ndodhë shpesh që simptomat e së mundjeve të zemrës të mos vihen re ose të anashkalohen si do mos nëse jeni të reja, ja cilat janë disa nga simptomat të cilat parele probleme në zemër, këmp dhe gjujnë të ëjntura. Ëjntja në këmp mund të shfaqen për një sër arsyesh dhe këtu, nuk përjashtohet as një probleme valvullën e zemrës, Formimi i lëngjeve në gjashëm e edemën është një simptome zakonshme e një problemi në zemër, kur ajo nuk mund të pompoj mjaftu e shëm gjak. Para se të friksoheni, duhet të dini që kjo lojojntje, ndryshë nga fryërjet e zakonshme, fillon që të përkejsohet me kalimin e kohës ose të përhapet në trup, prandaj ndaj nësa arrini në këtë pik, e dini që duhet të konsultoheni me mjekun Dhimbje koke Parës të të pini një i lach për lehtësimin e dhimbjeve të kokës, duhet të dini që ato mund të jenë një shenjë parele mëruese e goditjes në tru ose mpikse së gjaku gjithashtu. Vetëm dhimbja e kokës nuk është do mësdoshmëri shtregues i problemeve me zemrën, por nëse përjetoni përjetonjatës të së bashku me simptomat të tjera, si lodhje, marra mëndje, të fikt ose fillon krejt papritur, mund të paralemëroj për një problem më serios. Lodhje, kjo mund të jetë shenja më e vështirë për të dëshifruar sepse janë miliona arsye përse mund të ndiheni të lodhur, mungesa e gjumit, stresi e të tjerë, por këtu po flasim për një nivel jo normal të lodhjes. Nëse ndjeni një, një farë dopsie që e keni ndjerë më parë, vetëm kur keni qënë të sëmur me grip, zemra mund të ketë të vështirë në oksigenimin e trupit. Dhimbje në stomak Shumë njërës mendojnë se problemet me zemrën dihen direkt në gjokës ose në kraun e majtë. Në fakt, ajo që shumë nuk e dinë, është dhe dhimbja mund të përhapet kudo. Kur ndjeni dhimbje therse në stomak, eksiston mundostia që të keni probleme me zemrën, edhe pse dhimbja në stomak mund të jetë edhe shenjë e ndo një gripi ose urthi, ekspertët të rekomandojnë që mos të neglizhoni por të konsultoni me një mjek për të stiguruar se nga qfar vuani. Do bësti dhe të fikt, do bëstia vjerën si pasoj e rënjës të tensionit të gjakut por mund të jetë edhe shenjë e një problemi më serios një qregullimi valvullës që nuk lejon, rjedhjen si duhet të gjakut, rahjet nga dalta ose të shpejta të zemrës, ose një qarje e aortës, të gjitha këto mund të jenë shkaktar të dobëstis dhe të rënjë së fikt. Tension në pjesën e stipër me të shpinës, ataku në zemrë nuk ndihet gjithmon në këtë organ, shpesh pacientët thonë se ndjenë, si kur kanë një elefant si për kraharorit, ka raste kur e njëjtë andjesi është edhe në pjesën e si për me të shpinës. Nëse ndjeni si kur dikush po ushtronë forcë shumë të madhe në shpinën tuaj, kjo mund të jetë shenja atakut në zemër. Nëse do një të dëgjon një video tona që ne postojmë qdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like. Në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin derit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informojnë edhe shokët tuaj. Falimin derit.